Politikaja është më gjermane e shklasit botror kur bëhet fjalë për të marrë me të kaluarën. Vetëm kur bëhet fjalë për të përballur të tashmen dhe të ardhmen, ajo çalon. Mirë për shembull Ballkanin. Gjermania luajti një rol qendror në caktimin e një dite për kujtimi për gjenocidin e Srebrenicës, e cila u miratua nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s të njëjtën. Nuk ka asgjë të keqe me përkujtimin e krimit të madh serb në Bosnjë në vitin 1995. Më rëndësishme për stabilitetin e rajonit, megjithatë do të kishte qenë mbështetja e Gjermanisë për aplikimin e Kosovës për të antarësuar në Këshillin e Evropës, e cila gjithashtu duhet të ishte votuar në maj. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do të kishte nënkuptuar që të gjithë qytetarët e demokracisë më të re evropiane, duke përfshirë edhe paketën serbe, do të kishte mundësi ta padisin qeverinë e tyre para gjykatës evropiane për të drejtat e njerëzit. Mbi të gjitha do të kishte qenë një sinjal tronditës për Serbinë dhe presidentin e saj Aleksandar Vučić, i cili flirton me afërsinë e vazhdueshme me Rusinë dhe Kinën. Vučić flet hapur për luftë, duke quajtur shëmbullor sulmin e Azerbajxhanit ndaj Karabakut. Nëse nuk i vendosin kufi, ai do të vazhdojë të punojë për të shtyrë ato, qoftë edhe me forcë.